Enciclopedia vuștruioase. Nga mosha 10 vjeçare merrem me zejen e fotografistit dhe gjithë jeta ime është ndërlidhur me zhvillimet në rrethinën e vushtrisë, të cilat i kam përcjell me fotoaparatin tim, thot tani 76 vjeçari Nesim Ispahiu. Rrall kush në komunën e vushtrisë nuk e njeh fotonesimin, fotografistin dhe poetin vushtrias, njeriu që përmes fotove të tij historike ka lënë gjurmë të zhvillimeve në komunë dhe më gjerë. I qet dhe i përkushtuar në profesionin e tij, ai vazhdon edhe në këtë moshë ta ushtroj profesionin e tij fisnik të fotografistit, duke mos harruar të shkruaj edhe ndonjë varg poetik kushtuar qytetit të lashtësisë së tij. Ura e gurit, porta e qytetit, kalaja beden, për shumë sëmundje të vendasve të mi, hamami me lem. Shkëpusim këto vargje të një poezie të shkruar nga Gja Nesimi në vitet 50-ta, kushtuar vendlindjes së tij dhe tre monumenteve të trashëgimisë kulturore të qytetit, ku edhe sot përmes fotove që i ruan me xhelozi të atyre viteve për të treguar një të kaluar të këtij rajoni e më gjerë. Zejen e fotografistit e kam filluar nga mosha 10 vjeçare dhe e kam marrur duke punuar në dyqanin e Xhaxhait, ndërsa me nostalgji dhe fanatizëm ruaj fotografit që mendoj të kenë vlera kombëtare, siç është përcjellja e ceremonisë së rivarrimit të eshtrave të Azembejtës në Galisë së Vushtrisë. Fotografi të cilat tregojnë lashtësinë e qytetit, si dhe ato të cilat tregojnë aktivitete kulturore e rinore të mbajtura atyre viteve, thot Gja Nesimi. Ai tregon të ketë qenë shumë i angazhuar në përcjelljen me fotoaparat, kremtimet e vitit të ri, të viteve 50-ta, në vushtre. Këtyre viteve, kremta e vitit të ri festojnë në shumë vende në mënyrë të organizuar nga rinia dhe intelektualet e kohës. Në shtëpinë e kulturës të quajtur Shtëpia e Armatës, pasaj në shkolla dhe në të gjitha ndërmarrjet punuese ekzistuese. Ndërsa mua, më kalon të nata duke u munduar që me aparatin tim të pasqyroj të rgazmendin e krijuar nga atmosfera festive, shprehet Gja Nesimi. Si pas ti, këto gazmende të natës e vitit të ri, kanë qenë mjaft të organizuara dhe masive, duke veçuar muziken populore, të zhvilluar nga shoqërit muzikore si Rashid Deda dhe shoqërive të kolektiveve punonise dhe të shkollave, pasi si pas shënimeve që kam në vushtre, në vitet 50-ta ishin 2000 nxënës. 3 vitit, 48, 50 e këndej, vitit e ri, si aktivist kryesor kanë qenë fotografët. E në vushtre atëherë kemi qenë 2, po fotografiet e bëme atëherë kanë pas aqë rëndësit mave, e aqë me dashuri jonë fotografua, po jonë punue, që kujtoj që edhe sot kanë vlerën e tyne historike. Nata e pare kremtës e vitit të ri kishte më tepër karakter të festimit të organizuar nga çiftet bashkëshortore, ndërsa nata e dytë më tepër kishte të bënte me festat për të ri, të cilat ishin shumë të zjarta dhe nuk përfundonin gjirë në argimin e ditës e nesërme, thot Gja Nesimi. Po prit e po kujtu e vike, u boj kora 12. Lule par o për bukurin. Gjdo vajzë, disa ditë para se të shkon të nuse, ka qenë tradit për të shkuar në hamam dhe ajo ditë është konsideruar fest, ku nusja e ardhshme bënd të atë rrugë të qytetit e për cilë nga numri madhi vajzave për ta përgatitur nusën. Dhe i gjithë kjo aktivitet shoqërohej edhe me këngë nga vajzat para hamamit, gjithsesi në kopshtin e tij. Nuk mungonin edhe djemtë e rinj anës së rrugëve ta përcjellnin këtë aktivitet dhe ndonjë buzëqeshje apo vënje syri e shprehur nga vajzat që do të mjaftonte për ta përgatitur mësitin, thot Gja Nesimi. S'kan tregu, po pa dashuria gati askush atë se përpara janë njoftu, përpara kanë ditur na. Që thojnë miku me miki në gjanë para, që shkanë thonë para 14 vjetëve. Te këputa dhe të mora e... Zotrit e pasanikët të shërit kanë shkuar edhe për se fatlëku në hamam, pasi a i ka pasur të vendosur këthinat për masaj, e vetiti për shëruse ka pasur a juj, shprejet Gja Nesimi. Se uji i hamamit ka qenë shërus, vërtet që që aty për shumë smundjet, për do puqra, për do...
natyrë, për shembull ato. Të gjitha ato e ka eliminuar me një herë. Buqiterni i Kosovës. Këtu u lind dhe kaloi një fëmijëri plot krisma, Hasan Prishtina, që në moshë të vogël a i bëhet dëshmitar betejash të përgjakshme. Agjën për të shkolluar në Hungari ma dërgon Hasan Prishtina. Agja im Nazmiu ishte një irik pustar, por që me insistimin e patriotit Hasan Prishtina a i së bashku edhe me 35 të rinj të kësaj ane dhe në shpenzimet të Hasanit shkoj në Hungari për të ndjekur mësimet në degën e bujqësis. Hasani u kishte mbushur mendjen se kësaj treve i duhen njerëzit të shkulluar për të punuar si duhet toka, thot Ispahiu. A i madje të regon një ndodhi interesante të cilin ja kanë të reguar shokët e agjës e ti që kanë djekur mësimet në Hungari. Drejtorit të shkollës ku i vionin mësimet gjatë pushimeve, Gjagjaj im Nazmiu i ambaron një palë qizme shumë të bukura punim dore, dhe a i mahnitit nga bukuria dhe duke mos ditur se si tash përblej, thërret nga katisi për vajzën e ti dhe i tregon për mjeshtrin e djaloshit shqiptar dhe i thot të shkoj ta përqafoj shqiptarin. E, si shpërblim, base kan, i ka përqy tonve, e ka thjesht qikën e vetë drejtori Prisnaltit, kur hin qika, thot, jepja një puthe të kësajt kërë djalit ri, qika ja prohet me përqaf, mi gjaj që e djelen dhe ike. Lidhja kryesore në mes Hasan Prishtinës e Bajram Currit ka qenë vushtrijasi Bajram Shotani. Enciklopedia vushtrijasi e fotografisë nxjerr të dhëna të reja të veprimtarisë së patriotëve tanë. Letërkombimet nga Stambolli në mes Hasan Prishtinës e Bajram Currit bëheshin përmes vushtrijasit Bajram Beqiri që ne e njohim si Bajram Shotani. Ai vajzën e kishte të martuar për patriotin Mehmet Gradica, tregon Nesimi. Pa kush e din që lidhjen kryesore ndërmjet Hasan Prishtinës dhe Bajram Currit ka pas baba e shyqi Shotanit Berberit, Bajrami. Deri vonë, shumë vjetat kanë pas të rujtu në Logjak, të shpis, por Osman të nëzliu, prej priga tërës ka qenë, kër e kanë pri shpin, e ka gjetë letat në Logjak. Po, që thonë pak friga, pak mosdia, pak kujdesia, e ka ka këtë ato shenjime që i ka një gjdartë, që sot me pas kishin me pas vlerën e vetë e tyre trans. Edhe një gjarë që përshamu, vushtëri, pak kush e din, et hem gara, ka qenë mësus i djeme të padishajt së Stambol. Vushtërësit s'kan pas kur dërtë me shku në deti, si kur që që jartë moda që ka dërë në deti. Atër kemi pas sitnicën që thonë ma mirë se deti, ma mirë se qëtër ljumë që thonë kur dhe vetë ka pas edhe lezetin e vetë s'kemi pas nevojna për detë. Atër gjdo zanat li ka pas për shembul 2 ari, 3 ari bostan kam bjellë edhe në verës që në mramje me shku aty me pushu në kolib, bostanin e taze, pjepnat, kungu i që thonë, me ndaj qaj me pi aty, ka qenë aji adeti i qysh me thonë vëqtërnalive, thot, ura e gurit, porta e qytetit. Kalaja beden, për shumë smundjet vendasve të mi, hamami me le.